ability. Përfaqësues të shoqërisë civile nga i gjithë rajoni janë bërë bashkë në Tiranë, një event bashkimit evropian me fokus të veçantë në avancimin e aftësive të sektorit jo fitimprurës. Aktiviteti ka nxitur shkëmbimet e përvojave mes vendeve të rajonit, duke synuar ndërtimin e partneriteteve edhe me sektorit akademik dhe organizatave jo fitimprurëse, si edhe rritjen e mbështetjes ndaj tyre. Një ditë më parë në hapjen e eventit, shefja e sundimit të ligjit dhe qeverisjes së mirë të delegacionit bashkimit evropian në Shqipëri, zonja Lenga Vitkova, dhe se mbështetja e shoqërisë civile është një tjetër aspekt kritik veçanërisht në kontekstin e zgjerimit. Ajo tha se sektori jo fitimprurës është një lojtar kyç në negociatat e pranimit në BE dhe fushat që kanë të bëjnë me shtetin e së drejtës. Ndërsa Federica Mogherini, rektore e Kolegjit Evropës, vuri theksin të ruajtja e pavarësisë së shoqërisë civile si diçka thelbësore, sipas saj është e rëndësishme të krijohen garanci që organizatat jo fitimprurëse të veprojnë në mënyrë të pavarur. Takimi u organizua në kuadër të projektit Asistenca Teknike për Organizatat e Shoqërisë Civile, TAXO, një nisme financuar nga Bashkimi Evropian që rrit kapacitetet dhe forcon rolin e organizatave të shoqërisë civile në proceset demokratike në Ballkanin Perëndimor dhe Turqi.